Një këshill për të rinjt që nuk mundën të zgjohen me fal namazin e sabat. Namazin e sabat. Mu më pëlqej kishte postu një vëlla në Facebook. Edhe kishte shkruajt atë. Një ndeshje futbollit, sa minuta shkon? 90. Një film 45-50. Namazi sa merr? 5 minuta. Gjenemi është për gjithmonë. Zgjeve. A ki dëshirë 2 sa, 3 sa me shirë futbol. Nësa, me pas si i thuna, replik, për 12 natës, 3-4, iqë mësë mundar. A ki dëshirë filmet seriale, a namazi 5 minuta. 5 minuta, gjenet për gjithmonë, këto tjirat, gjehenem për gjithmonë. Andaj ata, të cilët nuk e falin sabajin, ata duhet mas paktit pëndonë sinqerisht për Allah Gjeleshanu. Ja dhanë besën njëre për gjithmonë o Zot, unë më nuk e përthet një gjë tillë. Kohën më të mirë, ku Allah Gjeleshanu ka dëshirë fton njërin ngritu, te zgritesh. A shumica prej neve, nëse ka caktim orarin e punës e ke pa, sa preciz është. Asa decis nuk mungon. A dhe se kur bjen njëri me flet, shejtani më të ka në dorë. I ban një 3, nyje mbi kokat e tona, i lidh ato. Fillonajmë në marrë ndorë. E kur zgjohesh, ka në hadith, kur zgjohesh edhe i falë sabahun, fillim, vetëm kur zgjohesh, që e ndëgjon ezanin, edhe thu bismillah, alhamdulillahi ledhi, ahjana, bada amatena, wa ilej nushur, falendrimi të kanë Allah të cili, në nxalli, pasi që kem të vdekur, sa në realitet, gjumi është të thash motra vdikus, edhe tek Allah këna më rëkthi, vetëm fillim që zgjohesh, një nyje, lirohesh, e ik, më pastaj, nëse ngritesh edhe drejtohesh me marr abdes, nia dytë lirohesh. Edhe nëse vazhdon e fillon e fal namazin e sabajit, edhe me nyrën e tretë lirohesh, andaj ka thënë pejgamberi Allah në fund të hadithit, ky shpirt është shpirt i freskët, është aktiv, është i gjallë. Edhe këta e dëshmoni çdo kush për juve, e keni pa kur e falni sabajin, sa të gjallë, sa të freskët, sa apetit keni pa, sa energji, mashallah. Ndërsa e kundërta, nëse nuk zgjohet, vetëm shejtani e lë më shumë e thënë nijet. Ai që nuk e fal sabanin, që pa kur zgjohet kanë 9 apo 10, ai jo gjë. Ai si mund pas 30 njerëz. O të ka rrej njëri që është ka fuqi më shumë se 190. Ai të sakaton, ka transmetim, nëse nuk e nin, ka ardhur me transmetim dëgjoni vëmendje. Ndoshta duket çesharake, po është e vërtet shejtani urinon te vesh atij i cili e ndëgjon ezanin e çuhet në fal. E more vesh kush? Po shok jot më ta bone çak. Shtë shok jota zdurohet më. A më ta mush kët më ollën. Pa dikush urinon. Ha? Lideri ket mafiazhve të kshive. Para mënoja. Andaj dush njerë të ndosh për Allah sinqerisht. O Zot më nuk e përsëritje. Më pastaj munoju me flet errët. Mos më ne shumë. Përveç masjacis nëse ka ndonjë musafir apo në dituri do bëshëm. Përndryshe pejgamberi Allah e ka urrëtur masjacis me ne. Është me kru masjacis me ne. Po duhet me flet se edhe me zan sabahun, po dhe më ngrit nëse je detyrë në punë me shku apo me fal namaz natë. Bjen herët me rabdes i ban dhikret me sa që kjo njeriu çohat me emër të Allahut. Edhe kur dis orën apo ja lë dikuna ndonjë përgjësi që më thirr namazin e sabahit, edhe asnjë mos e lë pa fal namazin e sabahit. Pasuria më e madhe. Edhe se në mëngjes derdhet kush bereqeti, fryti në sabahit. Para në meni ju tasha që i pën parat dikun sabaharat. E vrami të shku një masin. Ku nuk që me 90? Fillim se pa bëma ki masorët 8-9, përfundon ajo. Pshelet banka e atyre dhanave. E në sabah, ditë se qelit Allah japë magazinin, portën e vetë, edhe bereqetat i shka përderë për njerëzit. Aje që qotë sabahin, aje me të vërtet e ka më rëskën edhe ka marrë, kanë më të mire në kësej dunjas dhe më të qetat. Andaj sabahin nuk është mirë me lanë. Jo nuk ka mirë, a gjuna dhe është mëkat prej mëkatët na janë. Tregova ditën. Ndëshkimi i personit dytë, është në hadith, jam shonë kokë, ja ndanë 2 pjesë, ose ja të copton kokën. Me një transmitim ka pësu Koranin, nuk ka vepru dhe s'ka punu me ata, me një transmitim tjetër ka flet në kohën e namazit. Ajo zebe gjumi dë njerë me këshit dhe një film, a i këni pa kur këni dëshit madhe, për me këshit film, kur dhe va, a be dhe 4-8 ur pa gjumë, ka me pritu në, si a lë vetës, ka lu, edhe namazin sabajt nuk është. Fali namazin sabajt,
Pastaj bjerë flej, nuk ka problem, nuk ka gjë të keqe. Nëse vazhdon edhe me punu, edhe me angazhu tjera, është më e mira. Bana ma e që është limiti ma e pakta, bana fale sabajnë, pastaj mund është shepet se është flesh, edhe zgjosh nëse ki pun, apo e në shko, e kështu më radhë. Sabajnë ndë e mos. Allah e di mas mjëtje.